Tani do t'ju tregoj rrugën europiane për në Ballagat. Pra, Ballagati, gjithë komuna, të gjithë fshatrat e saj, ajo Darësi e bukur që dalin gjithë politikanët e nxjerrin për foto, do ta shikoj se si pasaporta e saj europiane zbret, pra rrugën që Ballagati zbret për në Europë. Kjo është e gjithë pasaporta, as 200 metra që atje, urdhëro situata, se si janë nga... Kjo është e gjithë rruga, fillon, kjo është pjesa më e bukur e rrugës të Ballagatit. Do të tregojmë keq e mos më keq. Po. Urdhëro të vish me shpejtësi këtu ça ndodh. Urdhëro të vish këtu, matanë. Ajt, ja ku ke një tjetër devijim rruge. Vazhdojmë po te këto shtyllat e tuja. Te këto shtyllat e tuja, po shiko ça devijim rruge ke, po mos ta di dikush rrugën darkë të ikën në kanal. Shiko si vazhdo si ke. Këtu kaloi nusja për të marrë, gjithë fshati këtu kalon, e pati. Besoj nusen, shikoj çik, pasaportë europiane, pak më lartë, thamë Darësi e bukur. Aty u shpjegova rrugën e lagjes që ishte copë copë. Këtu është me të vërtetë Toskanë. Po rrugën e kemi si, si në Afganistan, e kemi si në Gaza, urdhëro. Shikoj që kemi rrugën. Darësia i ofron të dyja, bukurinë, që e nxjerrin gjithë politikanët kur fillojnë burën, dhe dramën. Po ba? Me thënë, i dongër, i dongër këtu, që se kështu i thonë, këtë i themi ne këte, i dongër. Tani shikoni se sa është. Pra me dalë fotografi rruga, re, se nuk duket në një video, por na, diferenca, ça të themu të shik, ja, kjo është rruga e Ballagatit, pra. Urdhro. Rrugën skandaloze. Tash unë do zbres pak këtu. Këtu bie këtu unë, jo makina, më thënë. Shikoj që, përshëndetje. Shikoj çik rrugën këtu, dhe më thënë, nuk, ça, ça e quan ju këtë? Nuk e di, që mund të qush këtë, s'e di, prapë këtu, ja, çfarë, si çfarë, edhe këtu foto, Një çik më lart, po do të tregoj. Një çik më lart, ta shikojmë ja si do ikë ky makina. A vetëm shiko kuriozitet si do kaloj. A jeni mirë? Oh. Mirë, si kalove zë. Po tamam pra atë po shkoj të gorgës, se thanë do hyjmë në Europë këta. Edhe tani ta shikojmë kur hyjmë në Europë. Po është mirë, po, po më sa bukur është Darësia, aq aq rrugën e ka. Aq keq e bën. Shiko si me kalë ke shtëpia mu. Po, po, po. Unë jam ke shtëpia Daut Sulës. E kuptoj. Është unë e kam hapur. E shiko si e kam. Faktike tani. Me ne na ka lënë halën qytetare. Ka lënë halën të të Jemi prapë te rruga, s'kemi dalë nga pylli, jemi këto qarkore pyllore. Si te Muji dhe Halili, ikin gjitha këto, na. Që? Me thënë, ushë, urdhëro, ça bëhet tu? E shikoni? Ky është Ballagati, pra. E shi kjo është, po e marrim që nga lartë, pat, është 30 metra nga ajo, që ishte si Muji dhe Halili. Urdhëro si është. Ja ku e ke këtu. Kjo kthesë, shiko si është. E gjithë rrugë. Tani ne vazhdojmë tregojmë. Ju do thoni po s'ka mundësi të kjo do jetë vetëm rrugë lagje. Jo, ajo është po e rrugë kryesore që ne u treguam deri tani, që çon sa kalon fshatin Garunjas, kthesë të fshatit Garunjas, urdhëro është po po e njëjta rrugë, po e njëjta rrugë që çon në të gjitha fshatrat. Gjuzaj, Ballagat, Jazxhias, gjitha me radhë këtu kalojnë. Dakor? Këtu, këtu. Te kjo rrugë, kjo është rruga kryesore nacionale. Ne, luksi, luksi shfrenuar i qeverisë. Kapitulli vazhdon është në mbyllje sipër, por le t'i tregojmë europianëve se si ça standarde duhet të arrijnë europianët për të na arritur ne, se ne kemi arritur, kemi kalu. Por dhe, Shiko të me thënë, rruga europiane si futesh tu me të të vishë andi? 100 metra nga ajo që tregova unë që besoj se rrugë lagje, ja. Po ka prapa, se se, se këtu vazhdon është e gjitha një njëjti ritual.